Gjatë ditës së djeshme në Serbi u mbajtën zgjedhjet parlamentare, po ashtu edhe në shumë komuna edhe zgjedhjet komunale. Se si dolën shqiptarët konkretisht në zonën e Luginës së Preshevës në këto zgjedhje, këtë do ta diskutojmë bashkërisht me Hasan Ismailin, politikan në Kosovë, por me vendlindje nga Medvegja i Drum. Faleminderit për kohën. Faleminderit juve për ftesë. Fillimisht, si i patë rezultatet, të dalim rezultatet, më pas i diskutojmë edhe çështjet të tjera. Me gjas u sigurua një ulse. Po, në parlamentin e Serbisë u siguruan një ulse, që për mu nuk është diçka fitore e madhe, sepse aty partisë shqiptare në Lugin ishin të ndara, po të ishin zbashku, unë po besoj që 2-3 ulse kanë mujtë të fitojnë, sepse është një numër i madhë i banorve në Preshevë dhe Bujanovë që kanë drejt vote, po dhe një numër i vogël me dveqë. U tha pikrish si shkak i përqarjes në dy lista edhe s'kan pas pjesmarit mjaftushme si shenë revoltës e protestet të qytetarve, cilë është qëndrimi i qytetarve, sa shpesh e andesh andaj edhe si është kë komunikimi ose mendimi qytetarve për këtë dy dasi? Qëndrimi i qytetarve, po sa unë ka mujtë me vrejt, ka qenë pak jo i mirë në dalje në komunën e Preshevë, sepse aty me një listë dulë alternativa, që kryetar i sajnë është kryetar i komunës, Shqeprim Arifu. Arifi ndërsa në komunën e Bujanovësit ka dalë një numër bajagi i madhë, i votuze, sepse Shaib Kamberi vjen nga jo komunë dhe e u theqa dhe partinë e PVD-s, dhe të është kryetari asaj partijë. Në këtë kanë tentua dhe ka Shqipëria dhe Kosova që ti bëjmë bashkë, por nuk arretën, më pas ka pasur edhe disa fushata nga Kosova, në përkrahje kryesisht të Shaib Kamberit, se patë këtë? Që në fillim ka pas një tentativë që të bashkohën, edhe nga ona e Republikës Kosovës, po si do mësë në Shqipëri, kam pas një takim, unë po menoj që egoj e tyne, kam bizotru dhe nuk kam mujtë me arritë një qëndrim, një qëndrim unik që të jenë se bashko me një listë, dhe atër kanë dalë me dy lista, dhe për që di, Kryeministri Kosovës e ka përkra Shaib Kamberin, gjë që për mu nuk është në rregull, sepse Kryeministri nuk ishtë dash të përzihet, për për ose të përfshihet në atë të bim, ose në atë fushat. Kjo ka ndohë, letjet në nderën e Kryeministri, aje ka para po, aje ka mendu ashtu dhe. Qka të themi tjetër? Ndërka që në zgjedhjet komunale Preshevë Bujanovësit s'kam pas zgjedhjet, për në Medveç ka pas. Si ishte rezultati, ke qenë gjatë ditës së djeshme atje? Po, na kemi qenë në organizim të transportit, sepse një numër i madhë i banorve nga treva e Medveçës jetojnë në fushë Kosovë, sidomos numër i madhë është në fushë Kosovë, në Prishtinë me Rrethin, sidomos në Hajvali dhe Bardhash, dhe ne si klub Trojit, sepse në klubi Trojit që graviton nga Medveçja dhe është Meselin fushë Kosovë, ka qenë i angazhum shumë në të gjitha zgjedhjet, jo vetëm këto, dhe ka siguru një numër të konsideru shumë të autobuzit, po për fatë keqë, interesimi qytetarëve ka qenë pak sa i vogël dhe ka rritë të shkoj vetëm një autobus. Vetëm një autobus nga fushë Kosova. Po një pjesë e madhe e qytetarëve që banojnë fushë Kosova dhe në Prishtinë, kanë shku edhe me veturat vetat, po një numër ka shku edhe maheret, do më thotë një ditë maheret. O gjatë vikendit. Për arsye sepse kemi probleme në kufi, sepse në kufi, kur e shetë që është një numër i madhë, i banorve që shkojnë me vëtu aty të pengojnë dhe nuk lënë me kalu. Po gjatë ditës së djeshme bile u raportu edhe për kolonat gjata. A bëhet kjo me qëllim pak? Kjo bëhet me qëllim. Unë këtu duhet të spjegoj sepse në 2015 kanë qenë zgjedhjet lokale në Medveç. Dhe kanë qenë kufi dikon 19 autobus. Dhe interesimi qytetarëve ka qenë enorm, shumë i madhë. Dhe deri në ora 4 mas ditës në kalonë me kalu. Në kanë bloku, dhe votimi ka zgjatë deri në ora 7, atëherë mrena 3 orëve ka qene pa mundën me mrinë të gjitha vend votime, sepse fshatrat janë lartë njona me tjetërën, rrugë nuk janë ashtë të mira, dhe kështu ka ndohë. Dhe nga i moment, kër është po që është një numër jashtë zakonisht i madhë i qytetarëve, i banorëve, të asaj treve që jetojnë jashtë Medveçës, kanë fillu me të madhe me pasivizimin adresa. Dhe deri në këtë moment kemi dikon 4400 banor që ju janë pasivizu adresat, të njëtit nuk janë edhe në lisat e votimit. Shonë gjatë ditës së djeshme,
pati raste kur s'patën mundësi me votuar po, po, ka pas disa raste, sepse njerëzit nuk e kanë ditë që gjatë këtyne muive janë pasivizu, janë pasivizu dhe janë të hiek nga lista e votuzve, ka pas një numër i tyne, kështu që komplet ka qenë një numër dikon nga 320 votuz që kanë marrë pjesë. Për momentin janë siguru dy këshilltarë komunal, pritet deri sa të rezimohen rezultate dhe të shifet sa është numri i daljes në komunë të Medvegjës, pritet mos po fitohet edhe një vend i tretë. Do të thotë në Medvegjë aktualisht janë siguruar dy ulse nga shqiptarët, ata kanë qenë të gjithë bashkë në një listë. Po, të gjithë kanë qenë, po ka qenë veç një parti, partia drejtësisë, ajo ka marrë pjesë, po kanë qenë veç dy parti, njëna e Vuçiqit dhe një parti shqiptar, s'ka pas parti tjera. Okej, okay. Do të thotë shqiptarët atje u bën bashkë, i fituan dy ulse, tretën po pritet nga zyrtarizimi zyrtar. Shifet tash sa është numri i daljes. Do ne vetëm 320 shqiptar kanë pas mundësi me votu në Medvegjë. Vetëm 320 shqiptar. Po, shefe, nga zgjedhjet e kaluara, në komunë të Medvegjës, banorë që janë aty rezident dhe votus të rregullt, 100 nuk kanë qenë prezent, sepse njerëzit e kanë dalë nga jo treva nene, sepse kushtet me jetu, me dëvërtet janë të fështira, nuk ka punësim, nuk ka shkollim, është largë, nuk ka infrastrukturë, gjitha mungojnë. Dhe njerëzit ikin dhe këshyrin ku të gjojnë më mirë. Ju vetë ku votuat dhe si shkaj procesi? U s'kam drejtë votë, sepse unë jetoj në fushë Kosovë, ka shumë vite që jetoj në fushë Kosovë, por kam qenë pjesë e organizimit, kam qenë pjesë e logistikës, si çdo herë. A pe raste kur ishte pa mundur, si shka ki pasivizimit të mos votoj dikush, shka i thoni? Nuk t'japin kurfar arsyetimi, nuk t'japin thot nuk jenë listë edhe ditën e mirë, s'ki shka bën tjetër. Me qenë se edhe partia shqiptare që ka qenë në zgjedhje nuk ka pas drejt në komisioner, po vetëm vëzhgus. Dhe vëzhgus jënë pjesë që rinë. Të s'kam pas mundësi? Jo, s'kam pas komisioner, jo. Së mund është me ndiku, po sidomos në disa fshatra që jenë të banume, fshatra të thellat komunës Medvegjës që jenë të banuara me sërbë, atërën mërame mushën ato kutia dhe rritet numri i votuzve për me zbrit numrin e shqiptarve për mës me fitu disa vene tjera në asamble. Do të të pushteti i shqiptarve sot në Medvegjë është te jeti vogël politikesht? Politikesht është zero, sepse tani për tani janë me dy asambleista, maheret kanë qenë me 4, në zgjedhjet e kaluara, me 2 parti, dhe tani janë me 2, në 2015, në zgjedhjet e 2015 kanë qenë me 8 këshilltarë komunale, dhe tash llogarit, 2015, 2023, kanë me 2 këshilltarë, dhe është problem i madh, është shumë problem. Me atë treva atje është shumë problem. Apo ikin vetëm shqiptarët nga Medvegja dhe serbet? Si është situata? Ikin edhe 3 serbë, ikin. Po, aty në kjo pasivizohen adresat, kur do që i kthehen, ata janë të regjistrum, aty kanë drejt vote, të qitha beneficionit i kanë. Vetëm të shqiptarët ndodhë kjo, sidomos në komunën e Medvegjës. Si është situata e shqiptarëve të Medvegjës ose të Luginit përgjithësi që jetojnë në Kosovë? Dje ka pasur interesim nga Gjilani, se dhe në Gjilani ka banuar. Në Gjilani është pjesa e Luginit Preshe dhe Bujanos, po ata kanë qenë të organizum, kanë qenë të organizum, e kanë edhe pak ma ofrë ndoshtë aty, po kanë qenë të organizum dhe kanë shku, po unë në fushë Kosovë, një numëri madhe i banorve që jetojnë, si dëmës nga komuna e Medvegjës, po dhe Preshe dhe Bujanos, kanë problem me dokumentacion. Dhe kë problem me dokumentacionit ju shkaktun probleme tjera gjatë rrugtimi t'yne, për shemë të moshuarit cilët e kanë moshën bi 65 vjeçare nuk kanë dokumentacion të Kosovës dhe ju mohohet e drejta për një pension të pleqëris, të rrit cilët kanë mundësi me gjithë një vend punë, nuk mund të gjithë një vend punë, sepse mund të gjithë, në vërtet, po nuk kanë mundësi sepse nuk kanë mundësi të hapin gjirologari në banka, sepse s'kanë dokument të Kosovës, atëhere jesin të pa punë, bredhe rrugve dhe tani po presin me liberalizimin e vizave, tikin edhe ashtu jashtë. Pse pëndodhë kje, pse asë Kosova, sepse pati edhe deklarata në për kronika tona që kemi realizuar, që jemi mbet asë me Kosovë, asë me Serbi. Në Serbi përna pasivizohen adresat, në Kosovë nuk përna epin dokumente, pse pëndodhë kje? Ta shë 20 vjetë. Nuk e di, ndoshta, ta shë, po mbjen mu pak me kritiku edhe qeverit e kalume,
Po më duket që pak janë marrë me këtë problematik. Shumë pak janë marrë, edhe pse ne kem pas disa takime edhe me të presidenti, edhe të kryeministri, edhe të kryeministrat tjerë, premtime kanë qenë shumë të mëdhaja, po gjatë periudhave të ndryshme nuk është bo asgjë. A do të që kjo paka shumë Kosova po e bën këtë vështirësi që ju si pjesë e asaj anë mos ta lini atë pjesë e të vini në Kosovë të jetoni, të pajiseni me letë? Unë e kisha kuptu, ashtu si po thënë jo, si kur dy qeverit, edhe qeveria e Republikës Shqipërisë edhe qeveria e Kosovës, të kishin investu në ato treva, si do mësë në komunën e Medvegjës, të kishin bo investime. Në përfshatrat, ju kishin ndihmu aty në banorve, edhe ata pak banor që kanë metë atje, me të vërtet jetojnë në mjerim. Vetëm njëherë me shku me vizitu atë pjesë atje, është mjerim. Qeveria Kosovës i ndau 3 milion edhe për vitin 2024, tash në bugjetin e ri, 2 milion i ka ndau në vitin 2023, si e patë këtë të loj shume? Nuk di, nuk kam diska, kam disa informacione nga të lezuarat, nga portalet të ndryshme që ka pas edhe kesh përdorime, nuk e di, nuk muj me folë për këtë temë, sepse nuk jam afer atë, për me dvegje di që se di kush i merë ato të holla, kujnë e ka ndërzu, nëse i ka ndërzu direkt ekzekutivit komunal, atër e shqiptarët atë nuk kanë asni mundësi që të jenë afer atë dhe të përfitojnë diqka, ato ekzekutivit ose kryetari komunës banë që ka dënë me to, i menajën që shaj dënë, të Presheva dhe Bujanovci, shqiptarët, po nuk e di, a kanë marë për mes OJQ-ve. Nuk është që shihën rezultatet? Jo, në komunë me dvegjës jo. Në investime kapitale? Në komunë me dvegjës jo, Presheva Bujanovci nuk di, sepse nuk kam të shumë qasë janë dene, unë ma shumë i mi lidhën me dvegjën, sepse edhe vinë nga me dvegjën, dhe jam ma shumë i lidhën dhe i di rjedhat. Kushkoni ju si pjesë, si qëtëtar të ashtë të Fushkosovës në atë pjesë? Cilë është reagimi? A keni të lasha? A keni probleme saktuara? Cilat jënë sfidat që përbalën e ju? A jeni të identifikum që të ashtë ju jeni banor të Kosovës? A ju kanë identifiku ata? Po ata të identifikojnë në Kufi. Po kërë e kalon Kufin edhe dhe në pjesën e Republikës Serbisë dhe në Kufi aty të marrin shumë ko me dokumentacion, me disa procedura që ata i ka me disa fletushka, maheret ta i ta jepshin një letër ku shkrujke që këtë dokument nuk e prejudikon në shtetin e Kosovës. Po, dhe atë e keshë si të loj dokumenti valet që ti du të me mojtë ofër veti kur shkon në atë pjesa nere. Tani ju, tani kalon me letër njoftim, por ki do procedura aty me dhe një farë dokumentacioni me siguri dikon 20 dherin në gjysore, një vetur së mundet me kalu edhe njëse janë një personë nëse dy në vetur. Mirë, të kthejme dhe njërë të këtë zgjede, qka pritet ose qka mund të bëj një deputet shqiptar në kuvendin e Serbisë? Êshtë Shaip Kamberi sot? Për të është, nuk di, Shaipin e kemë posë sepse ka qenë edhe dy mandate, Shaipi ka qenë i zëshëm në parlamentin e Serbisë, ka qenë pak përbindjëndimi pak populist, sepse e shatje në ato foltoret e qëtë flamurin komptar dhe flamurin e Serbis, unë po besoj që aty flamurin se ka venin, sepse për mu është populista, jo, po Shaip Kamberi, gjënë matë madhe që mundet me ba, përbindjëndimi është që të ketë kontakte me ambasadat e kujintit atje në pjesës Serbis, dhe me shtetet e bashkurat Amerikës dhe këtë problem të qetë në tavullin rrjedhshu me shifra, me numra, sakt, me dokumentacion të bëjt diqka. Në parlament flitet, bëhet zhurë, diskuton, të regon probleme që pëndodhen dhe jashtë salës ato nuk dalë. Dhe mbesin ato si mbesin. Unë për këtë mandat që ka pas nuk kom po diqka që është një ndalje e pasivizimit të adresave në Medveç. Ajo s'ka ndohë. Ajo veç ka shku të rritë. Sa po kam fuqi politikanët atje të ingritin këtë shqetsimet që i kam banorët? Ashtë një fuqi shumë e vokrë, sepse deri tash kanë qenë 4, tash me këto zgjede të djeshtit janë 2, mundësia shumë e vokrë. Shumë e vokrë. E Kosova, Shqipëria, cilë është roli të tyre, si është e një, qka duhet të bëjnë? Po,
Kosova dhe Shqipëria let marim sim, po thëm sim, unë hipotetikisht, po e thëm kështu, po e barazim me Serbin. Qa ban Serbia për Serb në veri, si do mos, po edhe në komunat tjera që në jukë njene. Let e bojnë tjetë në gjohë, let e investojnë, let ju ndihmojnë, me mjetë financiare, dhe do shtë atë diçka dishtë mu regulu, për ndryshë. Sidomos komune Medvegjes, mrena pak viteve, ose deri në zgjedhjet e ardhshme, do të jetë asnjë banor. Do të jetë treve boshatisën. Pse po ndodhë kjo? Vetëm e vetëm për kushte. Kushte. Lutem të shkoni dhe të vizitoni atë treva, ne është mjere. E ki dikon një fëmi, për marë në shkollë fillore, nga fshatrat, do të marë në bojtë Sjarinis. Dhe janë dikon një 7 kilometra. Dhe kër është dimën, kër është kohë eftoft, është problemi malë të uto, dhe një fëmi 6-7 veqarë që shodhëta. është problem. E te këto komunat ma me shumit shqiptare, Bujanovs, Preshevë? To kanë ma mirë, sepse këto qeverisin vetë me komunën, dhe dalën nga komune Medvezis. Komune Medvezis është një teritor që është kodrinë romalorë. Dhe ato fshatra në për janë larë njona për tjetërës, larë për i bojës jarinës, larë për i komunës, ku është komunë e Medvegjës, dhe infrastruktura mungo, transport nuk ka. Gjitha janë këtu problemet maja. Mirë, që ka prit një përfond nga këtu, nga kërë rezultat? Osi në Medvegjë, me qenë se pati zgjede komunale, si në nivelin parlamentarë? Në Medvezh nuk presë diçka shumë, sepse dy asambliste e në të pafuqishëm, sepse partia tjetër e ka fuqinë madhe, e ka dhe pushtetin, e ka dhe financët. Këta dy asambliste, me qenë se i një personalisht, një shumë pëntor të maj, jetojnë atje, kanë pas mundësimit shumë Medvezhën dhe marë këtaj, po nuk kanë arë, kanë metë aty, e di që jenë pak të dëshprumë, janë dëshprumë edhe në institucionet e Kosovës dhe të Shqipërisë, por të shumë... Të përdojnë Medvegja nuk kanë ditë mjaftuashmë nga Kosova, si që poj bëhet Preshevë se Bujanovës? Jo. Ndima shkojnë me shumë pak. Nëse jepet një numëri konsiderushëm i mjetë financiale, Medvegja merë asë 1% nëse 2% në aty në mjetëve. Shumë pak. Ndërëm, falemderit shumë për kohën dhe për këtë diskutim. Falemderit juve. Andeshëm. Atër shkus të ndruar, ka që këshim në këtë intervjit së realizuam së bashku me Hasan Ismailin, i cili aktualisht është asambles në Komunën Fushkosovës, por me vendindje nga Medvegja, me të cilë diskutuam bi rezultatet e zgjedhjeve në Serbimin Veçi.